Përshëndetje të nderuar shikues, jemi së bashku në edicionin informativ të orës 14 këtu në studion e Blu Televizion. Edhe kjo e hënë ka gjetur bregdetin e plazhit të vjetër në Vlorë me pushues të shumtë, vendas dhe turistë të huaj. Për Blu Televizion ata shprehen se qyteti ka ndryshuar ndjeshëm dhe sipas tyre, ndryshimet janë pozitive. Megjithatë, ata vlerësojnë se ka ende shumë për të bërë për përmirësimin e mëtejshëm të kushteve dhe shërbimeve në zonat turistike. Edhe kjo e hënë ka gjetur bregdetin e plazhit të vjetër në Vlorë të mbushur me pushues vendas dhe turistë të huaj, të cilët kanë zgjedhur këtë zonë për të kaluar ditët e nxehta të muajit gusht. Pushuesit që frekuentojnë Vlorën prej vitesh thonë se qyteti ka ndryshuar ndjeshëm dhe sipas tyre ndryshimet kanë qenë kryesisht pozitive. Megjithatë, ata vlerësojnë se ka ende shumë për të bërë për përmirësimin e ndjeshëm të kushteve dhe shërbimeve në plazhe apo zona turistike. Plazhi i vjetër mbetet një nga zonat më të preferuara veçanërisht për familjet. Hapësira e gjerë përgjatë bregut dhe deti i cekët e bëjnë atë të përshtatshëm edhe për familjet me fëmijë të vegjël, të cilët kanë më shumë mundësi për të luajtur dhe për të qëndruar pranë bregut. Edhe turistët e huaj që kanë zgjedhur Vlorën për pushimet e tyre verore japin vlerësime pozitive për qytetin. Një pjesë e mirë e tyre kanë zgjedhur pikërisht plazhin e vjetër, të cilët e konsiderojnë një ambient të qetë, familjar dhe të përshtatshëm për të kaluar pushimet e tyre. Nuk mungojnë dhe ata që shprehen se ka ende vend për të përmirësuar kryesisht në plazhin e vjetër, mbi të gjitha nostalgjikët të vlonjatët e vjetër, të cilët rikthehen sërish në plazhin ku kanë qëndruar më shumë kur kanë qenë fëmijë. Në Itali, në Prato. Në Prato, po, si gjithmonë, vim, çdo gusht, si gjithmonë. E vim, e kalojmë, jemi në vendin tonë, kemi mall, sa zbresim na tragedi, na mbushë syt me nuk ka si vendi jot. Pavarësisht se kemi ikur për të punuar e për dashu, po nuk ka si vendi jot. Si të duket? Shumë mirë, sidomos edhe për fëmijët, ja sot më kanë ardhur vipi mbesa, më kanë ardhur. Mirë. Çfarë duhet rregulluar? Oh. Tani të rregullojnë shumë gjëra, però piano piano, si i themi neve. Piano piano. Qa me ndarë? Dhem për rërëm të këshim punuar se ande nga neve ku jemi e punojnë me traktor. Me traktor. Me pastrojnë e bëjnë e kur vinë e këta që kanë lokalet e tyre, që kanë privat, e kanë gjithë pastrojnë nga komuna. Parkeqë s'ka këtu, janë pa lekë, nuk ka shumë. Pastërtia mirë është, nga që ka qenë para shumë mirë. Avash, gjera të regullojnë. It's a very beautiful, very touristic place, a lot of people. Ne jemi nga Polonia. Është një vend shumë i bukur me njerëz mikpritës dhe një vend i shet. Kemi këtu rreth një javë dhe do të qëndrojmë edhe për 2 ditë të tjera. Plazhi është shumë i pastër dhe shumë i mirë për fëmijët e vegjël. Jemi këtu prej të hënës, mendoj se po, do sugjerojmë edhe tek miqtë tanë. I like it, but I come here every year. Jam nga Belgjika, mua më pëlqen këtu. Vi prej shumë vitesh, më duket se prej 20 vitesh. Po, është e vërtet kjo, mendoj se ky plazh është shumë i mirë për fëmijët. Do e sugjeroj, po. Më pëlqen Vlora dhe ka ndryshuar nga viti në vit. Çmimet mendoj janë të mira, me sa shoh kanë ndryshuar në markete, janë rritur pak. Po ne na pëlqen të qëndrojmë dhe e konsumojmë jashtë. Është më mirë. Më pëlqen këtu dhe ndihem mjaft mirë. Buy some stuff there, it's expensive. Thank you. Okay. Prania e pushuesve dhe në nisje të javës tregon se fluksi turistik në Vlorë vijon të mbetet i lartë, ndërsa plazhi i vjetër vijon të jetë një për destinacioneve për këtë gusht, si për vendasit ashtu dhe për turistët e huaj, të cilët vlerësojnë faktin se është një det i cekët, ideal për pushime familjare dhe për fëmijët e vegjël. Çmimet e apartamenteve në Vlorë janë në rritje, ndërsa sipas ekspertit imobiliar Ndriçim Meminaj, kërkesa për qira është gjithashtu e lartë, teksa ka interes të shtuar nga klientë italian, amerikan dhe lindor. Meminaj e konsideron Vlorën një mundësi të favorshme për investim, veçanërisht zonën bregdetare të Radhimës. Çmimet e shitjes së pronave si apartamente dhe njësive të biznesit janë në rritje. Ndriçim Meminaj, ekspert imobiliar, konfirmon faktin se rritja e çmimeve vjen si rrjedhojë e rritjes së kërkesës për blerje pronash. Sipas Meminajt, në lungomare çmimet e apartamenteve janë më të larta, duke variuar nga 1.800 deri në 2.500 euro për metër katror në vijën e dytë, ndërsa në vijën e parë nga 2.500 deri në 3.500 euro metri katror. Meminaj thotë se në brendësi të qytetit çmimet e pronave variojnë nga 1.200 deri në 1.500 euro për metër katror.
Çmimet janë të larta, themi drejtën, duke krahasuar edhe me kërkesën që na vijnë, domethënë këtë krahasim ta bëjmë me kërkesën edhe me ofertën që ne kemi. Shumica e klientëve që vijnë shprehen se çmimet janë të larta krahasuar me atë produkt që marrin që ne u ofrojmë. Nuk mund ta themi me tipologji apartamenti, por mund ta themi me metër katror. Ajo është që mban çmimin. Mund ta fillojmë nga më të lirat ose më shtrenjta si duash ti, mund ta fillojmë nga lungomarrja. Lungomarrja normalisht ta fillojmë vijet dytë që janë nga 1800 deri në 2500 që është çmimi maksimal i tregut që ne kemi aktualisht për shitje. Vije parë, pastaj fillon nga 2500 deri në 3500. Ky është range i çmimeve që ne ofrojmë për shitje sot. Qyteti pastaj normalisht fillon nga 1200 euro deri në 1500 euro në zonat më urbane. Pastaj sa më afër detit, patjetër që rritje çmimit është e ditur që. Atëherë, unë do thoya që këtë vit ne kemi pasur një kërkesë më të lartë se viti kaluar për qerat. Shumica janë shtetas të huaj. Amerikanët kanë qenë një pjesë e konsiderueshme e klientelës tonë që kanë marrë prona me qera. Pastaj normalisht janë shtetasit e vendeve lindore që ata kanë qenë janë klientët klasik, mund të them që janë Polonia, Ukraina, këto vendet. Pastaj që ka pasur, italianët vazhdojnë të jenë akoma klientët tanë që kërkojnë apartamente, shkojnë si mundësi për të jetuar në Shqipëri më shumë mosha e tretë. Sipas agentit imobiliar, për të marrë apartamente me qira, kërkesat janë edhe më të larta se sa për ta blerë një të tillë. Ndriçime Minaj konfirmon se ka patur klient kryesisht lindor, por nuk mungojnë as ata italianë dhe amerikanë. Sipas me Minaj, qërat variojnë nga 350 euro deri në 700-800 euro. Për me Minaj, vlora është një mundësi tepër e favorshme investimi, sidomos Bregdeti i radhimës. Atëherë qerat fillojnë nga 350 euro dhe në varësi 700-800 euro, deri në kjo është në pjesa normale e qerave që jepen sot në Vlorë. Pastaj normalisht kur kalon më lart janë tjetër kategori pronash. Unë e shkoj Vlorën si mundësi shumë mirë investimi. Normalisht zonat bregdetare janë zonat që nuk dështojnë asnjëherë të flasin për pjesën e investimit, se duke qenë se Vlora është ende qytet në zhvillim, normalisht edhe çmimet janë ende në rritje dhe kjo ndikon për mirë për ata që duan të investojnë në Vlorë. Dhe sidomos në zonat bregdetare, zona e radhimës që është zona më të mira që po preferohet më shumë për pjesën e investimit, është zona që po rritet më tepër çmimi dhe vazhdon të jetë ende në rritje. Domethënë radhima është zona që ka përqindje më të lartë të rritjes së çmimit. Lungomarrja pastaj ka pak më të ulët, është i lartë çmimi aktualisht, por normalisht përqindja e rritjes së çmimit është më e ulët. Në çdo sezon veror, kërkesat për të bler prona apo për t'i marrë me qira kanë pësuar rritje dhe për rrjedhoi edhe çmimet e blerjes apartamenteve. Njësive të biznesit dhe qerat e tyre janë rritur nga viti në vit. Vajza Fest ka ullur si pari në edicionit të 4. Në 3 ditë, fshati vajzë përcolli art, sport, poezi, polifoni dhe trashëgimi. Në natën e fundit në skenë u ngjitën grupet polifonike të krajinës, të cilët sollën këngë tradicionale, ndërsa atmosferës ju bashkuan edhe këngëtar të njohur të muzikës shqiptare. Vajza Fest ka ullur si parin me aktivitetet e edicionit të 4, pas 3 ditësh të mbushura me aktivitetet të ndryshme artistike, kulturore dhe sportive. Në fshatin Vajzë dhe në Amantja u zhvilluan 10 aktivitete, duke sjell art, sport, poezi, muzik, polifoni dhe elemente të trashëgimisë kulturore të zonës. Dita e fundit e festivalit ju kushtua tërësisht fshatit Vajzë dhe krajinës, me në qendër traditat, kulturën dhe muzikën e zonës. Në skenë u ngjitën grupet polifonike të krajinës, të cilat sollën këngë tradicionale, ndërsa atmosferës ju bashkuan dhe të njohur të muzikës shqiptare. Në fjalën e tij, kryetari i fshatit të Vajzë Irfan Bilbila i falenderoi të gjithë ata që kontribuan në organizimin dhe zhvillimin e këtij eventi, duke vlerësuar angazhimin e banorëve, organizatorëve dhe institucioneve. Të nderuar vëllezër dhe motra, djem dhe vajza, një prej mbesave të fshatit Vajzë, të nderuar miq dhe të ftuar. Është një privilegj, krenari dhe vlerësim, por edhe një përgjegjësi shumë e madhe për mua si kryetari i shoqatës Vajzë që të përshëndes në këtë takim tradicional. Me ju dashur vajzjot, miq dhe të ftuar, festuam dhe gëzuam së bashku në këto 3 ditë të festës. Jemi krenar për bijtë dhe bijat tona kudo ku ndodhen për pjesëmarrjen dhe kontributin e tyre për mbarvajtjen e festës. Vajza është fshati i luftës,
i punës dhe i dijes, pasi bijtë e saj i kanë lënë gjurmë në historinë politike dhe kulturore të vendit tonë. Në festën e këtij viti na nderuan me pjesëmarrjen e tyre disa personalitete nga fusha e artit, kulturës dhe politikës. Na nderoi me pjesëmarrjen e tij kryeministri i vendit, zoti Edi Rama, ish presidenti i Republikës, zoti Bamir Topi, ministrat Blendi Gonxha, Toni Gogu dhe ministri i pushtetit lokal. Gjithashtu, na nderoi me pjesëmarrjen e tij regjisori i njohur Plum Kulla, si dhe artistë, këngëtarë dhe grupe polifonike që zbukuruan në tek të festë të kthyer tashmë në tradicionale. Të nderuar pjesëmarrës, kemi 4 vjet që në bashkëpunim me Bashkinë Selenicë dhe kryetarin e saj zotin Ertil Bello, që po organizojmë këtë festë me kontributin e pakursyer të familjes Sadushi, si dhe të birit nderuar të fshatit ton, zotit Armando Borë. Kryetari i Bashkisë Selenisë Ertil Bella i theksoi se Vajza Fest tashmë nuk është thjesht një aktivitet i fshatit apo i krajinës, por një event që ka marrë për masa më të gjera. Sipas tij, një nga qëllimet kryesore të festivalit është promovimi i resurseve të shumta turistike, historike dhe kulturore që ofron Bashkia Selenicë, ndërsa synimi është që në vitet e ardhshme festivali të vijojë me përmasa edhe më të mëdha. Po sot përmbyllet kreditori i Vajz Fest. Kjo është një festë që organizohet nga Bashkia bashkë me shoqatën e fshatit Vajz dhe i kalon kufit e fshatit, po i ka kaluar kufit e të bashkisë. Tani kjo festë është bërë një festë kombëtare, prezenca e shumë personaliteteve të politikës, të artit dhe të kulturës e bëjnë këtë festë me përmasa kombëtare. Kjo festë ka të bëjë me teqimin e trashëgimisë të të rinj, por dhe me promovimin e pasurive që ne kemi si bashki. Trashëgimia kulturore, trashëgimia arkeologjike, pasuritë natyrore që kjo bashki i ka brenda saj, janë pikërisht to 3 ditë, 3 net që ne i shfrytëzojmë. Edhe specialisti i trashëgimisë kulturore Semen Gjokoli e cilësoi Vajza Fest si një nga mënyrat më të mira për të përcjellë dhe promovuar vlerat e kësaj zone. Ai vlerësoi rëndësinë e aktiviteteve të tilla në promovimin e historisë, kulturës, traditave dhe trashëgimisë së pasur. Duke qenë që këtu ka jo vetëm anën tradicionale, atë të mikpritjes, po themu të kulinarisë, po edhe të grupeve folklorike të fshatit të zonës përreth. Këtu vinë edhe shumë artistë, vinë njerëz të shkencës, të kulturës, njerëz të aktrimit, vinë njerëz të krijimit, vinë njerëz të pikturës, pra shumë planshe. Dhe si e tillë, ajo tashmë përbën një lajm të rëndësishëm në fushën kulturore, në fushën e turizmit gjithashtu, dhe është një festë që tashmë është e konsoliduar. Në mbrëmjen përmbyllëse, grupet polifonike të zonës sollën në skenë këngë tradicionale, duke i dhënë festivalit një atmosferë të veçantë. Pjesë e programit dhe këngëtarja Irini Qiliako dhe grupi West Side Family, të cilët vijuan festën dhe krijuan një tjetër atmosferë në fshatin Vajz.
Me muzikë, këngë, valle dhe duar trokitje, Vajza Fest mbylli kështu edicionin e tij të 4, pas 3 ditësh aktivitetesh të dedikuara artit, kulturës, sportit dhe trashëgimisë. Festivali synon të kthehet në një traditë të përditshme dhe të shërbejë gjithnjë më shumë si një mundësi për të promovuar vajzën, Amantian dhe gjithë zonën e Bashkisë Selenicë. Një zjarri për masave të mëdha përfshiu mbrëmjen e së dielës një zonë kodrinore në fshatin Qishbardh në Vlorë. Flakët u përhapën me shpejtësi të favorizuara nga era e fortë, duke vështirësuar ndjeshëm përpjekjet për vënien nën kontroll të situatës. Zjarri dyshohet i qëllimshëm duke nisur përhapjen e kullotave. Ora shënon 23:30, ndërsa në fshatin Qishbardh ka rënë zjarri. Përpasoj të favorizuar edhe nga era e fortë, ka bërë që flakët të përhapen duke djegur si përfaqe të konsiderueshme me bimësi të egër, shkurë dhe ferra. Për shkak edhe të errësirës, forca zjarfikse nuk kanë mundur që të ndryshojnë për lokalizimin dhe shurinë e flakëve, ndërkohë që si pasojë e erës pritet që flakët të zgjerojnë hartën e sipërfaqes së djegur. Një zjarri për masave të mëdha përfshiu gjatë mbrëmjes së dielës një zonë kodrinore në fshatin Qishbardh në Vlorë. Flakët u përhapën me shpejtësi të favorizuara nga era e fortë, duke vështirësuar ndjeshëm përpjekjet për vënien nën kontroll të situatës. Ndërhyrja e forcave zjarfikëse ishte veçanërisht e vështirë për shkak të terrenit të thepisurit dhe errësirës, të cilat penguan lëvizjen dhe afrimin e mjeteve pranë vatrave të zjarrit. Për shkak të intensitetit të erës dhe përhapjes së flakëve, situata përbënte rrezik edhe për zonat e banuara përreth. Në disa momente flakët rrezikuan të avancojnë në drejtim të fshatit Gjyerin, duke shqetësimi për banorët dhe duke kërkuar angazhimin maksimal të forcave në terren. Ekipet zjarfikse vijuan përpjekjet për izolimin e vatrave dhe parandalimin e përhapjes së mëtejshme të zjarrit. Pas disa orësh ndërhyrje dhe përpjekjesh intensive, situata u normalizua dhe zjarri u vu nën kontroll. Vështirësitë e krijuara nga terreni dhe kushtet e motit e zgjatën ndërhyrjen, ndërsa forcat zjarfikëse qëndruan në gatishmëri për të parandaluar riaktivizimin e vatrave të zjarrit. Ndërkohë, dyshohet se zjarri ka qenë i qëllimshëm, duke nisur përhapjen e kullotave, por duke dalë më pas jashtë kontrollit, ndërsa ka nisë tashmë edhe hetimet. Shkolla Industriale Pavarësia po kthehet në një nga zgjedhjet e preferuara të rinjve që kërkojnë të ndjekin arsimin profesional. Kjo sipas kreut të saj Gentian Boçi, për shkak të interesit të rinjve për degët që ofron shkolla, një interes në rritje nga viti në vit sipas tij. Shkolla Profesionale Industriale Pavarësia po kthehet në një nga zgjedhjet e preferuara të rinjve që kërkojnë të ndjekin arsimin profesional. Interesi për degët që ofron kjo shkollë ka ardhur në rritje nga viti në vit. Edhe këtë vit, regjistrimet kanë shënuar një rritje me rreth 20-25%, duke vijuar të njëjtin trend pozitiv të regjistruar edhe një vit më parë. Sipas drejtorit të Shkollës Industriale Pavarësia Gentian Boçi, një nga arsyet kryesore të këtij interesi është mundësia që nxënësit pas përfundimit të shkollës të dalin në treg me një profesion të kërkuar dhe të më shumë mundësi për të punësuar. Deri më tani ndër degët më të preferuara nga nxënësit renditen elektroteknika dhe teknologjia e informacionit, të cilat kanë tërhequr edhe numrin më të madh të regjistrimeve. Regjistrimet në shkollën industriale Pavarësia bën çdo ditë, pasi shkolla është e hapur çdo ditë edhe për të ndihmuar dhe orientuar qytetarët, të cilët vërtet mund të vinë arsim profesional, po rëndësi të madhe ka zgjedhja e një drejtimi të caktuar, i cili përputhet me ato që do dhe di, ndoshta nxënësi them ndoshta sepse në arsimin nëntëvjeçar nuk është se kanë njohuri të mëdha për profesion, dhe kjo është ajo që ne bëjmë çdo ditë duke sqaruar nxënësit dhe prindrit se çfarë ofrojnë të gjitha drejtimet e shkollës tonë. Regjistrimet kanë filluar në datën 6 korrik. Për fatin e mirë dhe për shkak të nevojave të mëdha të tregut, është vendosur që regjistrimet e arsimit profesional të vazhdojnë pa ndërprerje deri në besoj në datën 30 shtator, po dhe aktualisht sot që flasim, regjistrimet janë të hapura dhe do vazhdojnë të jenë të hapura deri në fund të shtatorit. Dhe kjo bëhet që t'u japin mundësinë të gjithëve për të regjistruar në arsimin profesional për arsye të kërkesave të mëdha të tregut punës dhe të asaj se çfarë ka arrin një nxënës pas mbarimit të shkollës profesionale. Sipas Boçit, tregu i punës është i hapur për të rinjtë që zgjedhin arsimin profesional, ndërsa kërkesa për profesionistë të kualifikuar vijon të jetë e lartë. Pikërisht kjo mundësi për t'u integruar më shpejt në tregun e punës po orienton gjithnjë më shumë të rinjt drejt arsimit profesional. Shikoj, kur flasim termin fuqi punëtore nuk ekziston, sepse shkolla jonë nuk nxjerr fuqi punëtore, shkolla jonë nxjerr profesionistë, nxënës që të cilët kanë të drejtojnë, janë përgjegjësa teknik të profesionit përkatës dhe mund të kenë biznesin e tyre apo të drejtojnë të tjerët në punë, po tregu i punës ka një mungesë të theksuar të gjithë këtyre profesionit të shkollës tonë,
Unë mund të jap vetëm një shifër. Fincantieri me cilin ne kemi firmosur marrëveshje dhe i cili do prodhoj anije luftarake në ish bazën e Pashalimani, kërkon brenda 2 vjetësh 500 specialistë të profesionit të shkollës tonë. Gjë që duhet që shkolla në këto të punoj 4 vite rresht për të plotësuar numrin 500. Ata i duan që vitin e ardhshëm dhe pa folur këtu për tregu në rritje, në Vlorë çdo ndërtim që bëhet, se s'bën duhet të jenë profesionet e shkollës tonë, pavarësisht se ndërtimi bëhet për turizmin, po baza është profesionet e shkollës tonë, edhe mirëmbajtja gjatë funksionimit të hoteleve, resorteve është prapë e nxënësve të shkollës industriale, e profesionet të kësaj shkolle, plus aeroporti që do filloj, portet, riparimet, shtimi mjeteve detare, mjeteve toksore, planet e qeverisë shqiptare për të dërtuar në Vlorë 2 pika të reja, një për mjetet toksore dhe një për mjetet ajrore, siç po bëhet Pashalimani për mjetet detare. Të gjitha këto bëjnë që njerëzit më në fund të jenë ndërgjegjësuar për shkollat profesionale, për zgjedhjen e një profesioni, i cili të siguron jo vetëm një punë pas të mesmes, dhe jo vetëm punë, po një biznes të pas të mesmes, po të hap gjitha rrugët për të vazhduar në shkollë të lartë. Shkolla Industriale Pavarësia synon kështu jo vetëm formimin arsimor të nxënësve, por dhe përgatitjen e profesionistëve të rinj të gatshëm për t'u përgjigjur kërkesave të tregut të punës. Në prag të nisjes së vitit të ri mësimor 2026-2027, Bashkia e Gjirokastrës ka nisur një sër ndërhyrjesh në godinat e arsimit parauniversitar dhe kopshtet në qytet, si edhe njësitë administrative. Sipas Arben Rexhës, drejtori i arsimit në Bashkinë Gjirokastër, synimi është që shkollat dhe kopshtet ofrojnë ambiente më të sigurta dhe funksionale. Në prag të nisjes së vitit të ri mësimor 2026-2027, Bashkia e Gjirokastër ka nisur një sër investimesh dhe ndërhyrjesh në godinat e arsimit parauniversitar, kopshtet në qytet dhe njësitë administrative. Punimet synojnë përmirësimin e kushteve dhe krijimin e ambienteve më të përshtatshme për nxënësit, mësuesit dhe fëmijët që do të frekuentojnë institucionet arsimore. Bashkia e Gjirokastër ka në jurisdiksionin e saj 8 godina të arsimit parauniversitar dhe 11 kopshte të ciklit parashkollor. Në kuadër të përgatitjeve për vitin e ri shkollor, ndërhyrjet përfshin mirëmbajtjen dhe përmirësimin e klasave, korridoreve dhe ambienteve të përbashkëta, me synim që procesi mësimor të nisë në kushte sa më të mira, sipas Arben Rexhës, drejtori i arsimit në Bashkinë Gjirokastër. Siç e shkoni sot jemi në shkollën e mesme pedagogjike dhe punimet po vazhdojnë pa ndërprerje, duke bërë të mundur arritjen e vënies në punë në datën 14 shtator, të ku të gjitha ambientet që ka kjo shkollë jenë në funksion të bërjes sa më të mirë të procesit mësimor. Ne nuk po ndalemi, po bëjmë jo vetëm shkolla në qytet, po edhe në përfshatra. Kemi përfunduar shkollën e mesme të bashkuar Bilar Golemi, do të shkojmë në shkollën nënveçare të Valares dhe do të kthehemi përsëri në qytet në shkollën Ajt Prashi. Po bëjmë një punë vërtet kolosale në të gjitha institucionet shkollore që janë në jurisdiksion të Bashkisë Gjirokastër. Për të arritur që të gjitha shkollat në datën 14 shtator të jenë në funksion të bërjes së mësimit në mënyrë sa më të rregullt për fëmijët e qytetit tonë të Gjirokastrës. Arben Rexha, drejtori i arsimit në Bashkinë Gjirokastër, bën të ditur se puna është përqendruar në evidentimin e nevojave të çdo institucioni dhe realizimin e ndërhyrjeve të domosdoshme para nisjes së procesit mësimor. Synimi është që shkollat dhe kopshtet të ofrojnë ambientet më të sigurta, funksionale dhe të përshtatshme për zhvillimin e aktiviteteve mësimore. Krahas punimeve në ambientet e brendshme, vëmendje i është kushtuar edhe hapësirave të jashtme të institucioneve arsimore. Ndërhyrje po kryen në obore, ambiente rrethuese dhe hapësirat përreth shkollave dhe kopshteve, duke synuar përmirësimin e sigurisë, funksionalitetit dhe paraqitjes së tyre. Më 14 shtator, nxënësit dhe mësuesit në Gjirokastër do të rikthehen në bankat e shkollës për nisjen e vitit të ri mësimor 2026-2027. Me përfundimin e ndërhyrjeve të planifikuara, institucionet arsimore pritet të jenë të përgatitura për të nisur një tjetër vit shkollor në ambiente të përmirësuara dhe me standarde bashkëkohore. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.